50 pyetje për mbrëmjen e sonë me vin me Ermal Mamaqin, cila nga aktorët e serialit i ka kërkuar që të fshi xhirimet pasi që e ka parë skenarin dhe kush nga fytyrat tona publike e ka detyruar atë që të fshi një emision. Këto dhe shumë përgjigje tjera sonte i marrim nga Ermal Mamaqi. Jo. Hey, përshëndetje. Përshëndetje Ermal, të ndërprejtëm pak në gjirimet e Humans of Tirana. Yeah. Spari urime, na pëlqeu shumë epizodi i parë. Pëlqeu shumë. Personalisht, çfarë pritshmëri ke për rrjedhën e serialit? Mendoj që do jetë një tjetër sukses i Joni, i studios time të prodhimit. Është aktualisht një bashkëprodhim me një tjetër producent po ashtu suksesshëm, Britan Huqi, dhe mendoj që njerëzit do ta duan shumë këtë produkt. Kënga kostit është dashur të insistosh më shumë që ta kesh në ekip. Analika! Po pse mo? Analika ka pas... me thënë vërtetën ka qenë një përzgjedhje jo imja, por ka qenë një sistimi imi që ajo që ndronte. E morëm anën, ajo erdi, bëm dy prova, mirë po kështë ndodhë një çudi, sepse ajo kështë lexuar dy skenarët e dy serive të para, ndërkohë që tek serit e tjera, ajo duhet flej me tre burra. Edhe duhet puthet me gjithë aktorët aty. Edhe tha, ledzoj skenarin, ngriti syze dhe tha, po mi qam dini ju mu. Edhe i hodhi skenarin dhe iku nga zyra. Tha shumë, qa sa po ndodhi? Tha asistentja, iku kjo e la, si e la, tha shumë. Iku nga provat edhe, po tha nuk jam të bëj këto role. Okej, okay. Edhe pasaj e kthyem, po që e ndryshum pak skenari. Të shqetëson konkurenca për shkak se do ketë një tjetër serial shqiptar në donë si një zhanëri tjetër? Yes, e di, as pak, për kundër asim bëhet shumë qefi që tashmë televizionet edhe producentet e ndryshëm po prodhojnë, sepse kur ka prodhim, do të thotë që ka zhvillim, industria zhvillohet, njerëzit fillojnë të mësohen me këtë lloj forme dhe besoj që këta që prodhojnë filma dhe seriale që i bëjnë sikur po xhiren në një gjë me aparatin e celularit, do organizohen çik më mirë tani sepse niveli i serialeve në Shqipëri sapo u rrit, u vendos një standard i ri. Në xhirime, më shumë t'i vonohet kush? Megi Pojani. E dia. Është të mëshme. Ka gjithmonë një vonesë nga ajo. Por që është një shpirt njeriu sepse e kalon atë problemin e vonesës me energjinë e saj pozitive, është gjithmonë shumë happy. Ke paralajmëruar dy gjysht mjal 2, a mendon se do e ketë të njëjtin sukses? Unë mendoj që do ketë më shumë sukses. Dy gjysht mjal është mund të themi një nga dashuritë mia të para në këtë botën e prodhimeve të filmave, është ajo që më mësoi si vërtet bëhet një film, një prodhim kinematografik. Elvana gjithashtu është një nga njerëzit e mi të dashur, të cilët më kanë ndihmuar që të bëj ta hapat më dhej në jetë. Edhe besoj që kjo duket në gjithë prodhimin e filmit dhe në atë që do vi më vonë. Sigurisht se shoqëria ja bën gjërat shumë të lehta, por çfarë kushte ka Elvana për të bërë pjesë e projekteve tua? Duhet të ketë diçka më dojë mos? Nuk të gënjej që kur të them që ne kemi hy pa kushte, por pa dyshim që Elvana është një nga njerëzit ose një nga artistet më të shtrenjta në historinë e muzikës ose të filmave shqiptare. Kështu që patjetër që të marrësh Elvana gjatë në një prodhim, në një projekt të çfarë do lloji, duhet të jesh shumë i përgatitur edhe financiarisht. Mund të themi që ka qenë më shtrenjta financiarisht për ta pasur pjesë të kostit? Okej, unë i di si janë pagesat e aktorëve, këngëtarëve etj etj. Dhe me shumë siguri dhe garanci ta them që është aktorja më e paguar ndonjëherë
në historinë e filmave shqiptar. Ndonjëherë. Sa zero? 6. Ekranit me emisioni mungon më shumë ti apo Ami? Mendoj që Ami i mungon më shumë ekranit, pasi unë jam munduar që ose kam qenë parnishën DC në për vende të ndryshme, por Ami ka pas disa oferta, disa opsione të cilat me sa duket nuk na kanë pëlqyer shumë, do ose nuk e kanë përmbushur atë pritshmërinë e saj për të bërë hapin. Plane për këtë pjesë, keni ndonjë repriu së shpejti, emision? No, me sa di unë jo. Në tre sezonet të Zing, kusht ka kërkuar të mos e transmitosh intervistën? Ose keni ribër në base? Rame Lahaj. Rame Lahaj? Po. Ok. Ai gjiru me emisionin edhe kishte një problem me menaxherin e tij, me sa mbaj mend, edhe më kërkoi që mos ta transmetoja, na shkoi gjithë ajo punë dëm. Cili është një personazh që do intervistoje sërish 200 herë pa pretesë nga ata që i ke pas? Mund të them Edi Rama. Te ecën muhabeti me të, është ai është politikan, po në fakt është artist. Edhe prandaj shkoqen dhe si politikan se artistët din të manovrojnë. A kanë komedianët afat skadence? Si çdo gjë në jetë që lind, rritet, maturohet, edhe pasaj vjetrohet, edhe pasaj vdes, po kështu janë dhe komedianët. Duhet të ketë një kohë në cilën duhet të shohësh diçka tjetër për të bërë. Më shumë kanë kopju apo ke kopju gjatë karrierës? Besoj që jemi 50-50. Nga pandemia, dolje më i pasur apo me më pak lek në gjirologari? Më i pasur. Shumë i pasur. Po, nëse nuk... Ka të njështë që thonë duhen lek për të bërë lek, po në qofë se nuk bën lek, pa pasur lek, s'ke për të bërë lek, as kur ke lek. Kështu që... Në shtëpi kush i menaxhon lekët? Ti apo Ami? Ami. Si e shprehur malli dashurin? Duke shpenzuar kohë me ty, ose me atë që dashuroj. Sakt. Po gjelozin? Duke mos shpenzuar kohë. Zduk është tip gjeloz, by the way. Je, yeah, nuk jam. Qfar këshillet do i thojë sot dërmalit 20 vjeq? Oh, good. Do i thoja që të qëndroj kurioz për gjërat që kanë... janë duke u zhvilluar, edhe të lexoj sa më shumë, të mësoj gjëra të mira dhe mos shoqërohet me legjena. Amin me një fjalë, si do e përshkruaje? Një mrekulli e jetës time. Chelsea, një marrëdhënie të shëndetshme, cilit ka rezultuar në këto vite? Mirë kuptimi. Okay. Dhe sigurisht dashuria. Sa llogarive në Instagram u ke bërë blok? Vallaj, do të jenë 10.000. O, shumë. Yes. Çka e bën normalin të lumtur? Një puro me një konjak të shtrenjt, me pak çokoladë, me një oxhak me zjarr dhe njerëzit e mi të dashur duke biseduar aty. Kujt i thua faleminderit që nuk e besun mu? Super pyetje. Ja kam thënë njëherë babi tim, i cili nuk besonte se do bëhesha kjo që jam bërë. Edhe ajo shtytje, ajo ka qenë si shtytje për mua për të dalë mbi veten që ti tregoj atij që yes, unë ja dal. Cili është një program shqiptar që e sheh me qejf? Aktualisht po shoh Big Brother VIP-in. Më pëlqen shumë. Se edhe du shumë që ta fitoj Ariola. Ariola. Po tonë Ariolën. Pyetja e fundit, cili është caku i radhës Jermalit? Dashuria ime e re në karrierën time si speaker është janë trajnimet e motivimit, trajnimet e vetë zhvillimit, madje së shpejti unë dua të performoj në arenën ndërkombëtare. Wow. Të bërë ca trajnime po ndërkombëtare. Në nëntor jemi në Zvicër, 13 dhe 14 nëntor jemi në Zvicër dhe do t'ju kisha sugjeruar që gjitha, që gjithve që po na ndjekin tani nga Klan Kosova që kur të jem Kosovë ose afër, hajdini tek trajnimi im sepse do t'ju tronditet jeta.
Ermal, po të lëmë të vazhdosh në xhirimet e serialit. Falenderojm shumë thank për kohën. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë edhe Klan Kosovës. Është kanali i cili transmeton serialin Hot çdo të diel në 8:45. 8:45, po. Dhe gjithashtu edhe platforma Art Motion që do ta ketë të gjithë serialin të plot. I'm out.